Ndërko, mua dhe më imita? Do një herë? Kam pasur në plantët bëj, Sonila. Se me kështirën, se kam shumë brimasa shumë. Je kapshme. Ja, me kapshme. Provoj një, të një provoj të të një në bësh? Të provoj një, të dal pak më për balë. Dil, dil, më... Ah, delin dhe dishe. Nuk jam si brisi unë, unë do reagoj shumë fort dhe shumë e gërë. Ani, përveç, nuk është justifikim, po sigurisht kostumi, grimi, bëjnë dhe po, pa tjetër, tyrën e pa tjetër, pa tjetër, po s'ka gjë, mua më duhen, duhet shohë vetën time në sutë të. Unë nuk është se kam arë detyrë më përpara që të të pregatise, jo. Kjo bë bëhet këtu tani lajë. Është improvizim. Tani të kushtë shohën, të zero apo të shtarë? Shumë në ngrëni dorën? Me kë jam. Zero, okej. Okay. Mirë mbrëmë dhe mirë se erdhët në Tempora, sot do kemi debat politik, do kemi ngjarje nga më të ndryshme, mos e unë bisni që ndroni me ne në Tempora, do të ndizë debati zjartë. Natyrisht, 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 duart, këmbët, të gjitha. Më shumë se kaq duhet të studioj, po ma dhe një ide, një spunto për të të bërë sezonin që vjen. Po, ka të kun gjenë plot, do më thëmë, mati do t'japë ti me bia, marrë, sinë sa jo më gjenë mua detaje, pa fund, elemente që të ndimoj.